Atëherë pasi këtë gjitha ekzamenime që na duhen neve për me ardhur në përfundim se ti ke një problem apo jo me glaukom, atë në bazë të këtyre ekzamenimeve që i pam, që i bëm, realisht, është pasi të tyre që është filluar të bëhet dëmtimi i nervit qyr. Atëherë kur kemi dëmtime të nervit qyr, gjithmonë propozohet të shkohet me operimin e glaukomës, ose në qyrë që operim anti-glaukoma të asë. Kështu që, në më thonë tash, në të bëmi gati, lojmë operimin bëhet metoda më e re që mund të bëhet dyko në botë, bëhet edhe në klinikën gjermane të Zyrit, kështu që do të jetë do të japim atë që është më së miri për ty. Në rregull. Doktori konfirmoi që pacienti avuan nga glaukoma dhe duhet të nënshtrohet një ndërhyrje kirurgjikale. Të urojmë fat. Faleminderit. Për të arritur të një kanal, ku drenohet lëngu i brendshëm i syrit, i quajtur kanali i shlemit. Pas gjetjes së kanalit të shlemit, bëhet deportimi me mikrokateter të veçantë në të gjithë cirkumferencën e kanalit. Ku gjatë procedurës futet edhe një sutur apo pej veçantë brenda kanalit për të zgjeruar atë dhe hapur rrugët e rrjedhjes së lëngut të brendshëm të syrit.
Në fund bëhet mbyllje e shtresave të syrit.